kuriozillojit e vitit. Bashkia e Tiranës do ndërtoj plazhe sezonale në Lumin Lana gjatë gjithë gjatësisë së saj. Plazhe do të ndalen sipas zonave: plazhi i Brylit, plazhi i Tabakëve, plazhi i Elbasanit, plazhi i Bllokut ku do të ketë ligja, plazhi i Ekspozitës dhe plazhi me Shigjeta. Kryetari i bashkisë u shpreh se nuk do të ketë më vetëm gjitë të lalzit, por do të ketë edhe gjitë të lalzierzit. Djegit spotin e bashkisë për këto plazhe. Lën freskile ujrave të zeza të qytetit, aty ku përzihet p*** i lagjes me shkoll e në ujra kristal të zeza dhe me vlerat të panumër të bakteriale. Shtrijet një plazh vari ku ju do ndjeni si kokran. Lala Beach Resort, freskoli ditë të tuaja. Përfitoni nga trajtimet tona me balt p*** nga periferia, uj p*** nga zini pleqe, lumi i ngurt p*** nga qëndra për kurimin e kockave, si dhe skrap metalesh p*** nga tregu elektrik për pastrim lëkure. Lala Beach Resort, të kam në p*** mund pushime.